Gjithmon çdo problematik është problem botëror, është rasti kur Shqipëria ndodhet në qendër të një cikloni për shkak të akteve të turpshme kriminale të kryera nga Edi Rama ndaj një zyrtari shumë të lartë të qeverisë së Shteteve të Bashkuara. Partia Demokratike, ndërkohë, do krijoj komision hetimor parlamentar me qëllimin për bashkëpunim të ngushtë me autoritetet e Shteteve të Bashkuara në zbardhjen në çdo detaj të kësaj afere që ka tronditur Shtetet e Bashkuara, NATO-n dhe gjithë botën e lirë. Partia Demokratike po mbledh dhe do dërgoj të gjithë informacionin, sepse në shkelje flagrante të sankcioneve ndaj mikut të ti, mikut të Vladimir Putinit, Oleg Deripaska, i lidhur direkt në aferën Gonigal.